Rrethohet nga sigurimi, Romeo i tensionuar pasi Donaldi nuk u shpall fitues, pamje nga prapa skenat, detaje që supan kur. Për rezultatin e finales e Big Brother VIP, në kundërshtim me verdiktin reaguan disa prej miqve të Donaldit, përfshirë Elgi Dodon dhe partneren e tij Klea Huta. Deri në këtë moment një reagim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk e ka bërë Donaldi apo vëllai i tij Romeo, i cili përgjatë aventurës ishte shumë i angazhuar, nga jashtë me përkrahje dhe surpriza. Ndonse nuk postoi asgjë, ai ka qenë hapësirat e Top Channel gjatë spektaklit, ndryshe nga pjesa tjetër e familjes që e ndoqën programin me miqt. Pas shpalljes së fituesit, Romeo është dukur i tensionuar në prapa skena. Në një video të siguruar, ai shihet i rrethuar nga pjesëtarët të sigurimit. Krahas tij, me gjasë të përpjekje për të çtensionuar situatën, shihet zëvendës drejtori Top Channel, një turm andej kalon dhe vëllai i Bora Zemanit, Lisieni, i cili duket i pashqetësuar për atë çfarë ndodh dhe i fokusuar tek puna e tij si pjesë e stafit të Top Media. Në insertin e siguruar nga disa prej pjesëtarëve të sigurimit, shihen teksa bëjnë me shenjë të ndalet filmimi nga ana tjetër e publikut, pasi vërejnë telefonat që xhironin Romeon e tensionuar. Po ashtu mësohet se Donaldi nuk ka vazhduar më në shtëpinë e Big Brother VIP, por është larguar bashkë me vëllain, Romeon edhe Trixën.